Libri pari Samuelit, kapitulli 1. Ishte një njeri nga Ramathaim Cofini, nga zona malore e Praimit, që quhej Elkana. Ishte biri i Rohamit, biri Elihut, biri Tohut dhe biri Efraimitit Cuf. Ai kishte dy gra, e para quhej Ana dhe tjetra Penina. Penina kishte fëmijë, kurse Ana nuk kishte. Çdo vit ky njeri nisë nga qyteti i tij për të adhuruar dhe për t'i ofruar flime Zotit të ushtrive në Shilo. Ku gjendeshin dy bitë e Efraimit, Hofni dhe Finehasi, priftërin të Zotit. Kur i vinte dita Elkanaut të ofronte flimin, ai kishte zakon të ujepte pjesën që u takonte gruas së tij Penina dhe gjithë bijve dhe bijave të tij. Por Anës i jepte një pjesë të dy fisht, sepse donte Anën, megjithse Zoti ja kishte mbyllur barkun. Por shemra e saj ngacmonte vazhdimisht për ta zemëruar, sepse Zoti ja kishte mbyllur barkun. Kështu ndodhte çdo vit. Sa herë që Ana ngjitej në shtëpinë e Zotit, Penina e ngacmonte. Prandaj ajo qante dhe nuk hante më. Atëherë burri i saj Elkanau i tha: "Ana, pse qan? Pse nuk ha? Pse është trishtuar zemra jote? A nuk jam unë për ty më i mirë se 10 fëmijë?" Pasi hëngrën dhe pinë në Shilo, Ana u ngrit. Prifti Eli ishte ulur mbi ndenjësen që ndodhit në hyrjet e tabernakullit të Zotit. Në trishtimin e shpirtit të saj, i lutej Zotit duke qarë me dënes. Pastaj lidhi një kusht, duke thënë: "O Zoti i ushtrive, nëse vërtet interesohesh për fatitsin që i ka rënë shërbëtore sate, nëse ti më mban mend mua dhe nuk e harron shërbëtoren tënde, për dëshiron t'i japësh shërbëtore sate një fëmijë mashkull, unë do t'ja jap Zotit për të gjitha ditët e jetës së tij dhe brisku nuk ka për të kaluar mbi kokën e tij." Ndërsa ajo e zgjaste lutjen e saj përpara Zotit, Eli shikonte me kujdes gojën e saj. Ana fliste në zemër të saj, vetëm buzët i lëviznin, por zëri nuk dëgjoi. Pikërisht për këtë Eli mendonte që ishte e dehur. Kështu Eli i tha: "Deri kur do të jesh e dehur? Të dal të pija." Por Ana o përgjigjë dhe tha: "Jo, im Zot, unë jam një grua e vrarë në frymë dhe nuk kam pirë as verë, as pije të tjera dese, por isha duke hapur zemrën time para Zotit. Mos mendos se shëbëtora jote është një grua e çoroditur, sepse ka qenë dhembja dhe hidhërimi pa mas që më shtyn të flas deri tani." Atëherë Eli u përgjigjë: "Shko në paqe dhe Perëndia e Izraelit të dhënë atë që i kërkove." Ajo u përgjigjë: "Shëbëtora jote pas gjetur hirë në sytë tu." Kështu gruaja iku në rrugën e saj, nisi të ushqehej dhe pamja e saj nuk ishte më e trishtuar. Ata u ngritën herë në mëngjes dhe ran përmbys përpara Zotit. Pastaj u nisën dhe u kthyen në shtëpinë e tyre në Rama. Elkanau njohu Anën, bashkëshorten e tij, dhe Zoti u kujtua për të. Në kohën e caktuar, Ana mbeti me bardhë dhe lindi një djalë të cilit ja vu në emrin Samuel, duke thënë: "Sepse ja kërkova Zotit." Atëherë burri i saj, Elkanahu, u ngjit me gjithë familjen e tij për t'i ofruar Zotit flimin vjetor dhe për të plotësuar kushtin e lidhur. Por Ana nuk u ngjit, sepse i tha burrit të saj: "Unë nuk do të ngjitem derisa fëmia të jetë zvjetur. Atëherë do ta çoj me qëllim që ta paraqes para Zotit dhe të mbetet pranë tij për gjithnjë." Burri i saj, Elkanahu, ju përgjigj: "Bëj si të të duket më mirë. Qëndro derisa të të jetë zvjerdhur, mjaft që Zoti ta mbaj fjalën." Kështu gruaja mbeti në shtëpi dhe i dha gjibirit të saj derisa ky u zvordh. Pasi e zvordhi e mori me vete, bashkë me tri dema të vegjël, një ef mielli dhe një calik verë. Dhe i çoi në shtëpinë e Zotit në Shilo. Djali ishte ende shumë i vogël. Pasaj ata flijuan një dem dhe ja çuan djalin Elit. Ana i tha: "Im Zot, ashtu siç është e vërtetë që jeton shpirti yt, o im Zot, un jam ajo grua që rrinte këtu afër teje dhe i lutej Zotit. Jam lutur për të pasur këtë djalë dhe Zoti më dha atë që i kisha kërkuar. Prandaj edhe un ja fal Zotit. Derisa të rroj, ai do t'i kushtohet Zotit." Dhe aty ran përmbys para Zotit.